Shqipat e mija, e dini ju për Taulantin, që çdo bot ta aja me biciklet apo me bicikl i kum kry. A e manin men, ka qenë, shqipa, ajo një lojë që moti e kur e kena lujt pjesën e parë, edhe më kujtohet si sot, shumë ka qenë një lojë e lezeshme, gjithashtu shumë e pëlqyer nga ju. Mirë po, shqipe, tash kish ardh një lojë e re, si ajo, mirë po me skateboard. Jene to ma po, shqipe, skateboard, bese që e dini që on kjo, edhe gjithashtu ka një edhe shqiptarët këtu, fansat e mi. Edhe këta po dojnë mushty me Taulantin, mirë po nuk kanë, shqipe, kje për mushty cili po shkon i pari, po thjesht kena me i kry botat, nuk e di sa bota janë gjithsej, më duket janë, shqipe, 27, mirë po s'kom i kry krejta, në fakt jo, këta nuk vlejnë se këta janë kjo e Squid Game, okej, vlejnë, do me thonë 29 bota besoj, mirë po unë s'kom i kry, shqipe, krejt, po kom e shiku disa bota një herë me i kry, okej, pastaj mujna me bo dhe upgrade, shqipe, kësi sene. Në që se bon shumë like, a ju që po më shikoni, me njerë bëni një like që jeni të më shiku. Mos prit një as një sekund, mos pritni. Bëni një like dhe, shqipe, do bli me Robux a plot kësi sene këtu, okej? Kështu që tash na po nismi, shqipe. I qi që ke vojqa. Pa, oj, ro posht. S'ka ro. Kjo vojqa ku ka shumë e fort. Ua, qysh po frenoj ke, sa interesant, okej. Atëherë, shqipe, na duhet që shtu me shku, pastaj me kërsy. Oh, ko ka shumë e mirë me skateboard. Unë se kum di se unë shika që lezeshme me skateboard, shqipe. Shifi shqiptarët. Sa lezet, haj. Okej. Atëherë po ecmi, shqipe, ko ka shumë cute, shumë e mirë ko ka loja. Woo! Let's go! Me asi far turbo. Nitro, yes! Okej, ko ka shumë. Opa! Deka. Pikum qet, pite checkpoint i fundit besej, okej. Op. Ah, ko ka, shqipe, shumë e mirë, më i me thonë loja. Sikur aty me biciklet, vetëm që këtu është me skateboard. Taulanti, shqipe, alo e kam atë farë që me thonë be, shqipe, atë farë teknik apo strategji apo ditori me kësi, që ku të kapëm këtu? Uhu! Do është ta që aty nalë mu nalë. A janë a mrrijën këta tjerit, fansat e mi, se vetëm njoni koka qëtu? Vetëm pak. Jo, une jam ma para se këta më duket. Disa prej këtyne janë, më duket, ma mbrapa, ha? Okej, po ecëm, shqipe, nas po presëm tash se është kogja shumë i prit. Që na po ecëm, shqipët e mija. Opa, këtë më rrok për pak. Besoj që në të ardhmën mujna, shqipe, edhe me marrë një kësia skateboard ma të fort. Edhe ko me ble normal. Oh, okej, normal. A ti tregon këtu sa herë ke humb? Si kur aty që na tregoj ke, shqipe. Oh, na kena një spin. Ajde, shqipe, ta shikojna. Ajde, spini që apo na jep. Diçka të mirë. Diçka të mirë. Dhe na ka dhonë, shqipe, për 2.5 minuta. Na ka dhonë kësi coil që është për me kërcy shumë. Ah, gravity coil. Okej. Dhe me thonë mund është me kësy shumë ma shumë, ha? Për momente veç që ta personat janë këtu, këta tjerit nuk janë, shqipe. Nuk e di ku janë ata tjerit. Ah, shumë bukur, pasha zotin. Ekstrem, shqipe, mirë. Imagjinoni se çfarë skateboard atjerë mundet me pas, alo ma të mirë. O, që më ke vajza? Që më ke vajza, alo ma para meje? O, një mu koka të më prit. Koka të më prit mukin se unë e qa që ka dalshëm. Okej. Tash ja u tregoj në juve. Hajdni, hajdni. Op, ua! Bro! Ku, ej, qish po des në për. Shumë interesant po des, shqipe. Bash aty ku s'duhet me dek, unë e po des. Që tu shumë bukur. Okej. Mirë, është dej që tu. Ha, ro ajo vajza poshtë, ha? A, ro dikush tjetër më duket. A, be, shqipe, po më kujtohet ajo me biciklet. E, shumë janë konë aty, shqipe, i mirë, mirë po i kum pas edhe ata të mira, shqipe, ha? I kum pas edhe bicikletat e mira. Tepër i kum pas bicikletat e mira, bro. Edhe këtu ku ka shumë e lezeshme, bro. Une e kum lujt edhe një lojë tjetër që më kon akull më duket, apo diçka qështu. Amo, shqipe, kjo ma e lezeshme mu po më duket, bro. Nuk e di, shqipe, amo shumë diçka koka cute. Se që po kësen ky far skateboardi. Edhe normal, kur ta marr me një skateboard, shqipe, alo ma të shpejt ose që kërcen ma shumë, ko më konë shumë ma e mirë. Ku janë fansat? Shifi sa të shpejt, o bro. Shifi ti sa të shpejt. Që ajo vajza që shpo ecë. Shumë të shpejt shqipe këta. Okej. Qështu? Se jena këtu? E, këtu i kena ofertat, po thot double coins, a me të dhonë sa kushton? 110. A, kisha thonë një herë s'po du. Dhe me thonë sa po ecë ka maksimum shqipe kjo, po ecë ka 60 shpejtësia e këtij skateboardit. Mazi ta kryna botën e parë, u, ku ka po gja e gjatë bota shqipe. Unë e ku menu sa është ma e shkurt, ama qësho bota e parë, e ku ka ko gja e gjatë. Unë jam diku te mesi. Opa! I se pash. Vesh pak, saksi janë skateboarda, ky do me thonë po ecë 65, ky tjetër 68, 70, 75, 90 shpejtësin, 87, 90, oh, shqipët e mija qëfar paska. Vesh pak që qëton po thot fala se ki. Aha, duhet me bo kësi. Invite. U, shqipe, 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 paska lloj lloj skateboarda që ma shumë koka puna për pare. Si coinsa, dhe me thonë, a që ma shumë që ki coinsa mund është me marrë, për këta coinsa ta t'jep loja në fund, apo t'jep në fillim. Se unë 147 i kam, po më duket për çdo checkpoint po m'jep, a? Dhe me thonë 150 i kam, tash po m'jep 153. Aha. Atër shqipe i shkon mirë për une me marrë që qëto double coins. Okej shqipe. Pe blejna. Me Robuxa dhe me thonë X2. Se që e kam, a? Okej, e kam. Tash, mirë është. Tash për çdo kësi që e preki, i kam dy fish. Okej. Me thonë, mirë është. Sepse na duhen shqipe neve një kësi skateboarda më të mirë. Se për momentin po janë shumë dëpt. Ta shumë pastaj çka ka këtu me 30% zbritje që po thot. Një vajzë po thot jam në stage-in e 41. What? Ty stage-in e 41. A po thënë me thonë botën e 41? Po s'janë këtu 41 bota mas pori. Vesh pak tasha që ka në dyqan. Me 100 Robuxa po thot t'jep. Një ofertë shumë e mirë shqipe. Me 100 Robuxa po thot 100% zbritje. Kinse, okej. Hajde që po na qillon? Hajde, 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 hajde. Ai hoverboard, o është i mirë mërë ky. Okej, produkte, fast respawn, double luck me pos fat. Okej. A daily këto dhuratat. Ta shem na këtu çka na ka dhon tash fare kësi. Na është pa ku Cila ke çka ma dha qëto, a? U, 80 qipe e paska. Nice. Na ka dhon qëtë hoverboardin. U. Hoverboardi shqipe pëse qonë shumë i shpejt. Mirë po na për zona gjithë. Ta qesmi edhe këtë gravitin. U, shumë mirë. Që kjo vajgja ku po plet? Wow, që ra poshtë. Ua, mos më pritni se unë tash me këtë hoverboardin shumë ko mu koni shpejt. Jena to e pasa shpejt të më të ecë shqipe. Tepër tepër shpejt është. Ha mo bota e parë ko ka kogja e shpejt bro. E gjatë më falni. U, po mu i ka alo shpejtësi me marë. U, që se nuk pe bojnë ki asë një gabim, po mu i ke me marë shpejtësi ma të madhe. O, u, bro, let's go, let's go, let's go, se më do këtë mund është alo ma i shpejt më konë, në që se nuk e bën asë një gabim për shembull. U, ua, ku mos me bo gabime, mërë. Okej. Ku mos me bo gabime. Që i rosh, apet. Okej. Ke që ta mas meshi për që janë shqiptar, që qëta qëto. Besoj që krejt janë. Amo dikush ko ka para meje më duket. Nuk e di, a unë shqiptar? Ama ta këshimi apo mujna me zonë. O, që drejta aty keshtë ora. Hajde ma shpejt. Ma shpejt, baby. Hajde, se 80 ky po na ecë neve, ku gjaj shpejt. 80, hu, 90. 90 e ka kap, a? Se unë pe imagjinoj shqipe vetin kur ta marrë një asi që e calo ma, ma shpejt. U, për pak e të mruk. Për pak. Nice, ma shpejt. Mirë dhe që të. Opa. Nice, nice. A, më duket e nxuna qatë vajzën që e posh. Mo, ma shpejt, që, që ku kuka. A, rosh, mos. A, e, e kalova, veç pak, ta shave shaon shqiptarët. Po, Shefe ku e kum nxon? E kum nxon shqipe dhe e kum kalu bile. Ah, ha, ha. E kum kalu shqipe. Opa. 94%. Afër jena me kry. Let's go baby. Që ku është fundi? Yes baby. Juhu. A po don me shku te bota dytë? Uh, ta shkaj te bota dytë, unë e zgjadhi vetë. Hajnë të ardhat atjerit. Ata shqipe po shkojna për te bota e dytë, se botën e parë e, e kena kry, po shkojna shqipe te bota e dytë. Edhe ta shohim tash bota e dytë se qysh është. Uh, oh, qa s'paska këtu. Oh, bota e dytë koka shqipe me akull. E a bën me di çka jam unë me kësi tesha kështu? A, të bëna reset. A, okej. Mirë. Me thonë shqipe besoj se gjithë shka mirë, veç tash mos ka dhe naj sen këtu. Infinite Fly Bar, Double Luck për me pas fat. Vetëm pak, i kam me 2500 coinsa. Qa muj me ble me 2500 qëto, a? Ama apet e kam atë mirë, shqipe, unë, shifne. Dhe me thonë, ma e mirë se që kja jam jam munët më konë që që kja, breakboardi, ama piruj në aparët. Ta far coinsa. Kjo vajza s'pe di se unë e kam shumë shpejt hoverboardin. Jo dhe kjo ku e gja është tu afru afër. Veç me pas kujdes se mujna mujna me rrëshit prej burës. Ka që shuni ka bura sa lezet. Ok, ti bojna për 3500. U, që që shpo thejet aklli. Ko ka interesant, aty me biciklet që i për më duket asnjëherë nuk e kena pas naj botë me akull më duket. Edhe këtu po më pëlqeka që pas ka me akull, bro. Sa në shkon mirë, bile me qitë në herë edhe me akull. E jo veç kështu, i, i kena pas më duket aty do si platforma tjera, bro, konë edhe aty shumë vështirë. A besoni shqipe a lo e mojnë men që bota e pes ka qenë bota ma e vështirë ta e loja me bicikl? A e manin men shqipe ju? Qa ajo shqipe kush mi ka përcjell videot vazhdimisht e din krejt se ta lonti mas shumë të që nervozohesh bota e, e pes. Tash s'pe di sakt a e pesta a e katërta, a mo që aty në mes. Më tregoni shqipe në komente kush e man në men mirë. E, se e di unë që Njona u kon tash ose e katërt ose e pest. Amo më duket e pesta. Ke mirë jena të shku. Po gja shpejt jena të ecë. Au, çfarë shpejtësi ka marrë. Ish më kjo djali ma shpejt se te më ne. Au, po kjo paska. Normal që e ka ma shpejt sa e paska si me ngjyrë të kuqe shqipe. Ndoko që ato me dragon mos e ka, po jo, sa aty nuk ju, nuk ju duhet shenja dragonit. Besoj mos e ka veç të kuqe. Po, apet se apet edhe unë e kam me. Apet se apet që i pe po duhet edhe shoferi pak mu konë. Edhe shoferi pak mu konë i mirë, jo veç. Ti mund është me pas të mirë ato. Mirë po kur son shoferi, badjava. Normal, sa për tash nuk jam të bon shqipe shumë gabime, a dyn. Qysh më një vajzën, po s'ka kalu apet? Që ajo me fluk bardha? Mëra s'ka ajo mas. A, vetëm si tu kalshu para meja ajo. Por unë jem konë të full, ajo për shembull vetëm ka ecë. Ja, nuk jam të po. Alo, s'jam të po. A, e pas ta kalu. Qysh e kom kalu e nuk e, e pash. E, mëso. Hm? Mëso është të e qitë ato për të bota e parë, bile. A den edhe bota e parë edhe bota e dytë është i njëjti sen nalt. Ta të regon ku janë, a din kështu në botë tjetër. Po s'besoj që s'du të më konë ashtu, apo. Ja, valla, shqipe, kogja mirë jam të ditë me lujt. Ap! U, për pak. Bro, thash se deka. Ja, shqipe, gjithë që do të me marrë një kësi hoverboard apo skateboard që është alo ma i shpejt edhe që mundet me kërcy ma shumë për shkak se për taulon të që ke bota koka ma easy që e kom pas në ajer një teme, shqipe. Dhe me thonë 3048 i kena coinsa. Se dia mujna mi bon, shqipe, 3500. Po në qofë se i bojna e ndrojna direkt hoverboardin. Tash s'po dia mujna me që të. A, bre, qështu, gjithë edhe aty më kam pengu, shqipe, kur dilshin në që të farë hapsira apo gropa, dilshin shumë me një pozit keqe që as me frenu, as me ec drejt nuk u kon e sigurt. 61%. Ekstrem jam të shku, shqipe, flok, flok, si kur rrufeja. Si rrufeja apo vetima. Kjo që për na bën boost shumë e mirë. Op, op, a e dita që kom e dik. Se që ta senat i kanë qitë pak si keq. Juhu! Ha, unë thash se ma shpejt mos po ec. Ata shqipe që kanë i këta shqiptarë të tjerë, edhe këtu nalt që jenë të mpo mu, se zakonisht mujnë me mpo, adin, që këtu nalt, se ku jam unë, që ky me të verë këtu. E këta mendojnë se mujnë me më nxonë, adin, thejnë hajde se nxojmë ta ullondën, adin. Ama në realitet nuk e din ata se sa shpejt jam të ecë. Por me më nxonë, shqipe, mund të me pas skateboardin apo hoverboardin ma të shpejtin loj, për arsye se jam larg, adin, nuk kanë që najsen, po jam larg, do të me pas ata shumë të shpejt. Po ata do të më konë shoferi mirë. A, që është po ta nalë shpejtësin që kjo. Ka njëherë po ta nalë shpejtësin. U, që është po bën zonë kjo akulli. Hajde be ta marrë me një shpejtësi që të hajde ma shpejt be. Okej. Uhu, a, ka ku myf. Ka ku myf, ka ku myf. 88%. E kryna, shqipe, edhe një bot, pastaj pse jo, u, që tu sa bukur. Shifi sa të lezeqme, shqipe, këta. Oh, shife ti këtu. O, Melisa. Melisa? A e thash një emër të femnës, Melisa? A unë e shqipe thash në atë aspektin Lisa, ta din me pem. Me demek Lisi kja aty, unë thash Melisa kuk. Bro, u lidh emër i femrës Melisa. Melisa me fshinsa. Oh! Oh! Ma ka fut, shqipe, ky farë topi, apo ky aklli. Edhe tu më kish qu ma nalt, a vrejtë se sa shpejtësin ma ka dhonë. Shumë interesant më ka rruka. Ka, tu më kish rrok pak si drejt. Imagjinoni, shqipe, çfarë shpejtësi kisha marrë. Okej, besoj që 3500 euro a i bojna mërë mo? Jo, për pak. Oh! A i cejna ofër këtu. Dhe shqipat e mja kena mrri. E kryta edhe këto. Yes. Leaderboard. Okej. Ata shqipe, pra tash është puna për botën e tretë. Worlds, bota 3, shqipe, s'po hupëm hiq ko, okej? Hiq ko s'po hupëm. E ti bojna, shqipe, 3500 edhe me njerë po e blejna qatë hoverboardin tjetër. Të shoh këtu ka sa pare po na jep. Dhe me thonë të çdo botë, shqipe, po na jep po në ma shumë pare. M'duket. Hajde ta ndrojna me njërë hoverboardin. Oh, që më çfarë hoverboard më pas ka thonë loja? Shadow. Oh, të qaja që e blejta parës mos ma ka dhonë. Vetëm pak, kja jemja është 80 e ka shpejtësin, kjo po është 90. Uuu, unë s'kam nevoj, shqipe, me ble këto me 3500, po për pres, shqipe, ti bëj. Valla, te për e fort koka që që e kam une. Mu më duen 11.000 euro mi bo. U, shife, shife ti qfar hoverboardi. Ndoshta që si e ka pas aj djali. Ah. Tu desh me kësy. Ja, kjo shipe më duket hec shumë shpejt. U, këtu paska edhe si lloj dheja, qanë ky sen kështu. Ah, sa interesant, ky më duket nuk po kësej ka shumë, ha? Ose derisa ta merr shpejtësinë. Ja valla shipe, ja kom mi kry bot. Nejse nuk po tham shipe, unë s'kom thonë që mi kry bot atë me qëtë video, mi kry sa në shumë. U, që uj? What? Wow! U, sa interesant e shipe. Me inë këtë farë rëshqitësën. Edhe me dal, a din, kje e pishinës që është. Sa interesant. Qa kesh të thonë shipe, unë nuk kum thonë me kry do me dhe këtë botat në qëtë video mirë, po në që se kini qef shipe më tregani koment, okej? Bile tash që jeni të më këshyrë më sprit një hiq. Bëni një like shipe në që se pju pëlqen edhe po kini qef me më po tu i kry. A ka mundësi shipe me bo like, a s'ka mundësi? Që se ka më thëni po, vazhdoje please kry këtë botat. Edhe pasha zotin, edhe në qofë se shipe, a manin men edhe atër që i kum kry me biciklet që kum bo, sa jem konë shipe tu e bo qatë incizimin? S'pe di sa mos gabofsha 2 orë, gati për 3 orë, jem konë tu incizu. Normal 3 orë kum incizu, po që ka pas premie. Do me thonë shqipët e mija të lonte 2 orë e diçka u konë karrik ullët tu e kry botat e bicikletës. Mirë po tash është po shihat edhe nja, nese 2 orë për, oh, po ta nalë ka shpejtësin ky dheu, apo balta. Për që tu s'besoj shqipe që më kishin dash nja 2 orë, për shkak se tu ka ma pak bota. Mirë po nuk dihet se sa janë të vështira, që aty është esenca tash. Mirë po në që se thënë shqipët e mija atër, na shqipe e bojna. A, që shtu kur po manalin shpejtësin. S'po du iq me manal shpejtësin, bro, okej. Okay. Iq s'po du me manal shpejtësin. Iq s'po du nalt me shku, ma mirë pi poshtit. Pa pe shepe sa keq be ku shumë pi qesin me një pozit që po duhet pa tjetër ti me nal shpejtësin. Edhe? Okej. Që ta palët qa janë shqipe që ta Maxi Dragon Hoverboardat Do është janë shumë shpejt. Ama më duket ma shpejt se 100 nuk kisha. Se e vrejta aty 90 që ky jemi për shembull po ec. Që më kësi rëshqit se sa fort. Ha. Mirë që e pas kam bë me rëshqit se ka pak. 57% kuku sa shpejt jam të kry. Edhe nuk e di sa kom vdek. Duket një 4-5 herë. Op. A gabim u desh. Është pak se kështu pas ka dhe krejta më shqipe kësi. Por me të qëllu naj sen. Ata qelë mi shqipe një qësi me Robuxa. Është pak, çka s'po më bën me qelë më? Aha, okej. A s'pos na ish Robuxa ma, okej, shnosh. Ta qelë me qëto me 1500. Ah, oh, far na ka ra, ma i dopti. Penny board, ky shqipe nuk është ishi mirë. Veç mos u nal taj. O, hajde edhe pak të që ky RC board, ai coffin board. Me kësi arkival të atyne të vdekmive. A mu i shpejt ku ka? Ofër meje. Ofër meje, a mu apet të jem jo më i shpejt. A mu shumë njejt i kanë statistika qipe. Dhe me thonë perfekt me ka dhonë, a mu që ti shkon pak më i shpejt, e kisha marrë. Me thonë pas ka dhe krejta këtu që mujna. A be sa interesant që kjo. Po duke që shtu me shku. Që ta krejtat me Robuxa besoj që na jo pishipe diçka shumë të shtrejt. Tu pas na edhe trejla. Trejla për me qitë mbropa meje se qëfar ngjyrë. Ajde qëto me Ylber. O, shif nësa bukur. Qysh lëshoj ka Ylber mbrapa. Ama veç pak, Ylber, po, jo bash Ylber qysh e kam qef. Ajde qëto me flak, jo, kjo s'kena pare. Që që të verdhën. Ta marrë me qysh e kena këton shqipe. Qysh e kena kanalin, qysh e kena ngjyrën e personalitetit, krejt. Se ky kanali lidhet gjithçka me ngjyrën e verdhë, shqipe. E keni po dhe thumbnailat, i kam krejt me ngjyrë të verdhë gati me të sarit. Veç nashta aty këtu, në sen që ndryshoj, amo zakonisht gjithçka me të verdhë ka se tash sun mund është mollën me bën ngjyrë të verdhë. Molla është e kuqe, amo shumicën e seneve. Okej. Let's go. E kena shqipe 84%. Ata më duket ata tjerë shqiptarët janë dërzu. A? O, a vetëm një vajzë jo, Lili. Ata tjerët këtë janë dërzu shqipe. Kur e kanë po se s'taulon ti sa i shpejt. E kanë thonë se ja vlen as me njek, son shumë i shpejt. Që më ku koka kjo? Në mes. Shumë e opa. Shumë e shpejt koka. U, a përshep. A po ndodh ka që edhe nuk po muj kemi prek këta? Unë e kinë se i prek mër. Që tash po. Tash se një dhurat më pas ka ardh. Oh. Na, s'di që atë këft. Që ta topat. Këta shumë në ka ardhë një dhurat tjetër. Okej. Hu, sa fort qëto. E shapi këtu fundin. Dhe sa nalt. Që këta vajzat, he? Që edhe këta hoverboardin si temin. Shife ti shife. Nashta po ta jep kaloja falas sa për fillim. Okej. Ta shipe po thot për botën e katërt me nis. Kështu që shipet e mia ju tregoni komente sa jeni për me lujt taulon të videon tjetër edhe me i kry. S'muj me thonë që videon tjetër kom i kry krejta. Amo, besoj që veç tre pjesë kom i bo maksimumi shipe. Dhe me thonë, kur ta bëj videon e dytë besoj që pite katërshi në mufsha, me kry te i 15 ose te 16 ose te 14. Pastaj pite 14 deri te 27 edhe anë na 29 i bëj komplet. Kështu që shipëm tregoni komente që keni menduar ju për çet loj, a ja vlen, nëse po atëherë më tregoni me like apo. Kit like edhe komente. Like, comment, subscribe, ju dua shumë mirë Zoti. Bye bye.